Dashurmish për shëndetje, ndodhemi në Tiranë, në Bulevardin Zogu I-rë, aty ku të gjitha mundësit që do të shihni janë të shumta dhe me qënë se ne do të promovojmë Shqiprin, juftojmë që ta vizitoni Tiranën si një nga destinacionet më të bukurat të Shqipëris, por jo vetëm. Fill pas Bulevardit Zogu I-rë, ju keni një sheshi cili u ofron mundësit të shumta, gjallërie, vitaliteti, të rinj të cilët realisht e shohin Tiranën si një mundësit të mirë për të qëndruar, për të punuar dhe për të jetuar këtu. Pas meje ndodhet instalacioni Zani, një ndërlidhje e bukur që ndodh me natyrën. Sadik Spahija, i cili është artisti që e ka vendosur këtë instalacion në zemër të Tiranës, por edhe qendra e artit të figuracionit që është Harabel. Nëse ju nuk keni dëgjuar ende për këtë qendër, ajo i ofron Tiranës gjithmonë mundësi shumë të mira për sa i përket promovimit të artit, kulturës dhe historisë. Ky është një art më vete. Shihet që nga mënyrat se si shufrat janë të vendosura dhe që mbajnë njëra tjetrën. Vetë Zani është krijuar për të dhënë këtë mesazh, ndërlidhjen e natyrës dhe të njerëzit, të jetës urbane që Tirana të ofron. Qyteti i Tiranës po ecën me ritme shumë të shpejta, gati galopante për sa i përket zhvillimit, dhe ajo që po zëvend në qytetin tonë të bukur janë instalacionet dhe arti, një promovim shumë i mirë që po i bëhet këtij qyteti dhe që po gjallërohet nga dita në ditë. E ndërkaq këtu kemi një panoramë shumë të mirë për të gjithë turistët që duan të vizitojnë Tiranën, e shohin këtë instalacion kaq të bukur dhe duan që të kenë edhe një informacion më shumë. Ktu pra shkruhet: "Kjo vepër është fizikisht imponuese, e për masave shumë të mëdha, arrin 16 metër lartësi, ndërkaq është e rëndë dhe me një vëllim monumental." Zani është pikërisht versioni figurativ i një grupimi të degëve, të cilat janë të pasqyruara, ndërthuren edhe me hijen e kalimtarit, e kalimtarëve të cilët realisht kalojnë në këtë rrugë dhe duan që ta vizitojnë Zanin dhe t'i hedhin një sy se çfarë është kjo vepër monumentale. Ndërkaq njëkohësisht, duke lënë atë të shijojë në depërtimin e dritës dhe të diellit, Zani e mbled dritën dhe diellin për t'u ofruar të gjithë shikuesve dhe vizitorëve të cilët vinë në Tiranë dhe ndalojnë në Bulevardin Zogu I-rë, këtu për të parë këtë instalacion të vendosur dhe gati-gati si të pikturuar. Për të gjithë turistët që duan të vinë në Shqipëri dhe që e vlerësojnë Tiranën si një vend i cili realisht po ecën me ritme shumë të shpejta zhvillimi, mos të habitën kur të shohin nga dita në ditë zhvillimin e tillë, sepse në çdo ditë ne kemi risi të reja për të ofruar për të gjithë vizitorët. Në peisazhin atraktiv të Tiranës, veprat e artit janë imponuese, kështu që ne e falenderojmë Zotin Sadik Spahija që ka realizuar këtë vepër arti.